vite burr. Të cilët nuk janë të pakta. Pasi për akuzat që ka, nëse shkon dhe hap kodin penal, akuzat janë çdo akuzë e cila për tyre llogaritet 3 vite, 5 vite, 7 vite, pra po ti bashkohet gjitha bashkë ose flasim për 10, 20 vite, pra do keni përballje të gjatë me drejtësinë. Ky është individi Velie. Unë individi Velie nuk merrem me politikanin Velie. Politikani Velie i cili ka bërë dëm Tiranës, dëm të konsiderueshëm Tiranës. Kësaj Tiranë ku unë vet jam lind dhe rritur. Kur i ka bërë dëme të pakthyeshme, kur vjen puna të ndërtimet pa kriter të ndërtuara në Tiranë. Kur unë vetë si fëmijë banoj sot në të njëjtën lagje që kam edhe lindur. Unë sot po rris vajzat e mia në të njëjtën lagje, në të njëjtën rrugë. Të cilat kur unë isha fëmijë i vogël luaja me fëmijët e tjerë. Si çdo fëmijë, sot nuk ka 0 metër katror. Nuk ka një lulishte, se çdo gjë është betonizuar. Dhe kemi një bastardim arkitekturor, ndërtimor, sidomos të zonat preferuara të Tiranës, që është zona Tiranës së Re, ku unë jam lind e rritur, e cila tashmë është bërë deri diku për disa aspekte dhe pa banueshme dhe pa jetueshme. I afër institucioneve, i afër shërbimeve, por aty nuk ka ato bazikën, hapësirat e gjelbra, hapësirat e përbashkëta, të cilat janë pjesë domosdoshme e nevojshme e ditës tonë. Për çfarë duhet të krenohemi neve? Që Velia na çojë në vendin sipas Mombeus, vendin e fundit të qytetit më i fundit, më i keq për të jetuar në gjithë vendet kryeqytetet e Ballkanëve të Europës Juglindore, së Europës Perëndimore, patjetër që nuk krahasohemi. Por çfarë të krenohemi? Të krenohemi për ato produkte që zgjim sot çaham. Gjithë kjo Tiranë, me gjithë të pjesë zonë rurale të vetë që mund të prodhojnë produktet tona, ne nuk konsumojmë dot një produkt në tryezën tonë, ta konsumojmë produkt made in Tirana. Po çfarë do krenohemi ne? Do krenohemi për faktin do krenohemi për faktin që Tirana kishte 2016. Po merrëm Velia Kryetarbashkia. Kishte as 5.000 punonjës, se sot kanë mbi 12.100 punonjës. Po çfarë do krenohemi? Për ato transportin urban i cili mos të raft të hyjë sipër. Unë dhe ti patë kemi fatin të përdorim mjetet tona private. Po mbi gjysma e Tiranës nuk ka këtë fat që kemi ne. Hyjmë në transport urban. Dhe kur hyjmë në transport urban ti e kupton shumë mirë se çfarë gjë katastrofale është cilësia e shërbimit të transportit urban. Po çfarë do krenohet? Për faktin që na arriti çmimin e ujit me 44% dhe ne ende ujë nuk kemi në shtëpitë tona. Po çfarë do krenohet? Do krenohet për ato që do hiqet depozita nga taracat, ndërkohë që vend taraca vetëm depozita ka sot. Për cilë? Për pemët që priten dita ditës. Për skandalin e ri që në pyllën e tjerë në zonën tonë, kurorën tonë të liçenit, na rrafshuar me qindra rrënjë pemësh. Të mbjella po vitet e fundit, që do bëheshin pemë të reja, praktikisht pylli i ri, për të bërë koncerte noizit e tjerët. Për çfarë? Për cilat? Se po bëhet sallë koncertesh aty. Aty është rrafshuar, do shkoj vetë ta denoncoj. Sot dhe nesër do shkoj vetëm në Tiranë. Për të parë, do thotë të shbëj një kasa parë. Është rrafshuar, do bëhet një hapësirë e madhe për të bërë koncerte. Tash ka hapësira plot Tirana. Që do shkosh pikërisht te liçenit, të zona gjelbëruar e liçenit, të mushkëritë e Tiranës. Po çfarë do krenohemi ne? Që tu ndërtohet buzdika. Po shikoj, këtu nuk di ka ta nisësh. Problematika e Tiranës janë nga më të ndryshmet. Megjithatë, me shkolla me dy turna. Me shkolla që fëmija në dhjetor dhe në janar dhe shkurt të vuan nga ftoti. Dhe kur vjen puna se prill dhe maj dhe qershor të vuan nga ngroti. Po dëmi bëjnë fëmijë sot. Një sekond. Megjithatë, duket sikur e gjeti Edi Rama, pavarësisht ndikimit që ka pasur në gjithë vendimarrjen e Bashkisë Tiranës, e gjeti mënyrën ta krijojë situatën ta tillë që kushdo që do jetë kandidati i ri, mos ketë kostot e Veliet në kurriz. Prandaj po bën dhe këto spastrimet nga Ristani. Shikoj, e cila tha shprehjen e famshme Forca Lal. Tash pavarësisht shprehjes Forca Lal,